Sulme terroriste që shënjestruan Francën ditët e fundit mund të jenë vetëm fillimi një serie sulmesh në kryeqytetet kryesore europiane. Agjencia Kombëtare e Sigurisë në Shtetet e Bashkuara, gjatë përgjimeve të saj telefonike të liderëve të Shtetit Islamik, ka gjurmuar se në komunikimet e tyre, si shënjestër e mundshme është përmendur dhe Roma. Ndërkohë në fillim të këtij muaji, kreu i agjencisë britanike, M15, Andre Parker, tha se Al-Qaeda është duke planifikuar sulme në shtetet perëndimore. Sipas tij, grupet ekstremiste po përgatiten të shënjestrojnë vendet e transportit publik, si stacionet e trenave, metrot dhe aeroportet, ku numri personave është më i lartë. Parker përmendi se pjesë e sulmeve në Britani mund të jenë edhe terroristë nga ISIS, Shteti Islamik i Sirisë dhe Irakut dhe organizata më e Al-Qaeda, po i kundërpërgjigjen perëndimit për shkak të luftës që SBA-ja dhe vendet e tjera aleate i kanë shpallur këtyre organizatave terroriste.